lidhur me dilemin e ngritur përsa i përket numit të votave. Asgjë të pazakon nuk ka në mënyrë se si po procedohet ky projekt ligj. Komisioni për arsim nuk ka asnjë ingerencë, as nuk ka autoritet, as kompetencë për të ndalë procedurën automatike, e cila fillon në momentin kur nga kryetari i kuvendit kemi një vendim të plot fuqishëm, i cili detyron komisionet funksionale, në këtë rast komisionin për arsim, për të proceduar tutje në shqyrtimin 9/9 të këtij projekt ligji. Nëse ka diçka kontestuese, ashtu si kurse po ngriten edhe nga opozita, atëherë është pikrisht komisioni për legjislacion, për mandate edhe për rregulluar në kuvendit, ai i cili ka për obligim dhe për mandat për të interpretuar një rast specifik nëse është kel rregulluar ose jo. Kështu që ne si komision nuk guxojmë ta ndalim automatizimin e kësaj procedure, por duhet të procedojmë në përputhje me obligimet të cilat vijnë nga seanca plenare për këtë arsye ose respektivisht nga vendimet që nxirren nga kryetari që e reflektojnë ose pasqyrojnë seancën e asaj dite. Kështu që ne nuk guxojmë të prejudikojmë kurfar epilogu në ankesat e ngritura, dhe më tepër nuk kemi adresa e duhur për të trajtuar këto. Është kabineti i kryetarit e mbase edhe administrata se la duhet të sqaroj dhe unë shpresoj që çdo gjë të shkon në përputhje me procedurën, për shkak se procedura është ajo që artikulon edhe vullnetin politik të deputetëve, edhe që e për ligj çfarë do përmbajtje ligjore e cila materializohet përmes projekt ligjit. Ne komunikojmë domethënë zyrtarisht, edhe me që është kompetencë dhe është në autoritetin e tyre për ta vlerësu, ne nuk kemi asnjë ingerencë për të imponu, për shkak se ka një hierarki të procedurës dhe... Po, pra aqë sa unë kam një vendim të plot fuqishëm, gjdo hamendësim mendoj që vetëm na bllokon punën, kështu që hamendësimet edhe atje nëse ka ndo një bazë, për mu janë të parënësishme nëse kemi një vendim institucional i cili është plësisht i regullt dhe reflekton në seansa në asaj dite. Ne nuk mund të prejudikojmë qëfar do epilogu në proceset e ngritura ankimore.